kalon në planet e dyta përpjemin kur bëhet fjalë për këtë gjë. Blogerja vjen edhe me një mesazh për vajzat single. Sara Berisha dhe Piemi janë një ndër çiftat e formuar brenda shtëpisë së Big Brother VIP. Që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Romanca e tyre i rezistoi presionit të famës dhe dyshja vazhdojnë të jenë ende bashkë, por si në çdo marrëdhënie, edhe në të tyre një çdo gjë shkon vaj. Sara së fundmi ka treguar hapur çfarë bezdis tek partneri i saj. Teksa kanë qenë në një tavolinë duke parë një ndeshje futbolli. Blogerja ka filmuar Piemi, i cili mërzitet kur shprehet. Ky Imi është super i mërzitur se Milan po del një me një ose nuk e di. Një mesazh për ju vajzat që jeni single, mos jeni të dashur që dashuron futbollin sepse gjithmonë do t'jeni në plan të dytë.